La Borico schiele serto, trivia la pobre, maia ciò di che smerita, l'uomo non si... Dicu që dhe mund të sot, në mes jush një malakas rion, treshja muze polifonis, jemi bërbi të shëpis. Kemi vite të bashkuar. Vite të kamaruar. Tre veta të ku do ndodhur, ku e me kësë keni kënduar aktivitetit në në kangrohë. Besojnë ati një parë, më shumë qëfar të sem, ajo që nga bën krenar është qëndrimi në gjenë. Vitet i kin bëjtë vetën, të rëmë sa kemi kismet, këtë jetë kështu e jetën, da gjithmonë faqim shëndet. Të lumë të gojë. Korea, të re. Këtë që kanë marë, e i shalasi kemi parë. E poj me